është nuk mundem me pretendu që nuk e shofim edhe sikur të asaj dite. U mendoj që pozita do të qartësohet me ardhja më nërshme edhe me në raportu për situatën aktuale të sigurisë. Mendoj që është gabim themel si në një laborator me nda gjana, tjo po që kjo komunikimi me gjurishin apo me të tjere të kjo i ka kërku jemë dërimi në rigjit të i 5 dhe kërë ka shku në raport shku nga nga kërëtore Recep Selimi edhe të tjere Recep Selimi kushin e për këtë razgjitës nësë në të njësirë të në nëmbas pa ke ka një andarë dhe tashma përvoj të se rejtë që ka marrë për në herë në komisioni edhe për të njëri për të e rallës komisionit, në bjede dhe ka rrëmë dhe s'ka qenë në rrëmë të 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 policisë, për në të të më përse dhe njësët të kërësi që të parë njësët e njësët i shtikemi në saunësën e rallës për shkaktë të obligime që dorin nga era. Kalëm të procedurat e ligjit për të huaj, numër 04L219, edhe këta që e votojmë në paket, kush është për? Kundër? Si zakonisht, zëra. Abstenim, veli abstenim, zëra. Po të sa më odde da pozicija për të zhava koalicijë më vladë. Zunde, zunde të gaqinë. Zavisht e zbërë qenë e një karë. Në një zushme, na nuk kemi hyrë legalisht. Po në jetoj në Prishtinë. Me të? A, po më të tërni? I, gospodine. Jo, zotëri, zërri që është... Mua nuk me kanë kërkuar forësat policore kësovare, por egzistan në qëzimi. Sali ste bili nas? Në sal në kanë rrahër neve. Policia, o gjoste, policia. Jo, jo, po policia. Policia në kanë rrahër neve. Ma këtë gjurë që sal? Gjurë që... Ka qërë në sal. Po parashës një protet, të qërë për dorime dhe... Jo për përcionalit e forësës, ndaj. Policisë pësorë. Nëse thonë e se Marko Gjurë. A i po propagandë, diçka, kundër Kosovës, kundër shërcisë Kosovës? Se sa më kajsh të hashëm të aqyune. Jo do të shonë një hashëm të aqyune, da e shpesh herë të kohë me Marko Gjurishin dhe Uqishin, se sa më? A më të dërëjmë nesë më? Jo, për juve... A i hashëm të aqyune? Parë hashëm të aqyune, zëtëri hashëm të aqyune, e regullisht. Kontakton dhe përflet me ata. E dhe ratë njështu kashë? Dhe me siguri e ratë njështu. Atër që ka të fëllur për në kërëve. Kërëve në kërëve. Do të ju është e politikisht e papranëshme dhe pa vërtit. Në disa... Por me gjithë atër, po du me të regu që ne jemi shtetë. Edhe po dëshmojme dhe duhet me dëshmu që jemi shtetë. Shtetë i cili nuk donë me cenu drejta taskoj, por nuk donë me u cenu nga të tjerët. Dhe në me gjithë konsideratat që i kemi, kërkuj prej nesh nuk i ka arë mirë me pas skena, por ne kemi kalu e gjona trona, nuk përham që duhet kemë reciprocitet, por kur është në pytje e respektimi i ligjit, keni shumë të qartë që duhet mu respektu ligjit. Dhe nuk është respektu, nuk është marë leja, dhe gjithë kjo është pasoj me ndaj e qasjes të jetë destruktive, dëzërtarit sërbë këtë rast, i cili ju ka vunë pozicion edhe juve si deputet një komunitetit njëjtë, sepse e kuptoj monën emocionale dhe etnike, por ona shtetënore dhe institucionale është diçka tjetër. Duhet të konfirmoj edhe njëherë mbështetjen time dhe të subjektit tim politik për aksionin e policisë kudo, kurdo, branda territorit të Republikës Kosovës në mbrojtje të rendit kushtetus të Kosovës. Edhe përballë kujdo që shkel rendin kushtetus dhe ligjin në Kosovë. Në këtë rast, rëndin kushtetus, ligjin dhe regullat i ka shkelur një zyrtar i një shteti tjetër, i cili e ka merituar të arrestohet dhe është arrestohet. E ka merituar edhe me herë të arrestohet dhe është, do duhet të arrestohet. Kështu që nuk duhet të tham që tash t'i gëzohemi ne për dërimit
të forcës ose ta mosim me peshore, barratore, përdorimin e forcës, të se nuk e quaj edhe unë, po e quaj përdorim të forcës, në këtë rast është dukur që ka qenë përdorim i nevojshëm i forcës, por mos harrojmë kur kemi të bëjmë me situatat tila të sigurisë, atëherë nështë peshorja e barratorës për motin e forcës nuk ka vend këtu. Por unë du t'i drejtohem paka shumë kolegu tim në mënyrë shumë dhe sinqerë. Nuk e di që a përfaqësoni qeverinë e Beogradit në Kosovë, apo përfaqësoni qytetartë sërbë edhe të tjerë të Republikës Kosovës në parlamentin e Kosovës dhe në qeverinë e Kosovës.